Τζούλια. Αμάν μα τρεγώ σε νουκ μου ζεγιού μου, κούσα κάθεν. Κούσα κάθεν. Πω Ρονάλντο έμω, η κούστη έτρω. Α, είχε κάποιο ορταστή με Τιράνα. Ιω πω με Πεκίνιν. Vendosesh? Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë. Qëndron arabesk. Prodhaja. Kshua, futi vitet, jo si patok, i. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, e ngren këmbën, ngreje. Shpinën, shpinën, një gungë. Ngreje këmbën më shumë. Unë si do që ta bëjë sot, unë e parë do dalë, dy do të kaloj. Ta shofësh. Bëje, bëje. Ja. Vashmi se shkjeve. Minë po e mësë. Unë po e mësë e mami që e shjeve. Me këtë program që ka shoqata jonë të tjerë, du të mbyllin. Ka shumë shoqata e bëgjulli? Së të duhesh. Së të duhesh. Po, ndër më kërësorat është ruaj, ruaj dhe mos e kruaj. Ruaj, ruaj, mos e kruaj. A, po që nga shoqat berberash. Jo, po, shoqat. Reshterësh. Kjo është një shoqatë që merret me zhvatjen e ndihmave dhe shitjen e tyre me çmim shumice. Ha, tipike shoqatë humanitare. Okej, okej. Okay. Megjithëse nuk mora vesh asnjë gjë pa xhulit çfarë thotë. Po të ishte jo të mjallë, do të kishte hapur shoqatën e grave që gëlltisin burrat. Mos ti më rak se jam unë gjallë, do të gëlltisun ty. Hajde vajza ti shoh një. Hajde mësoni çik mamin juve. Hajde ç'është kjo që po bëni? Ë? Po. Do piruetën. Piruetën, ka të bëj me atë pirun lartë? Jo, mi mami është piruetë, është ushtrimi im që bëjmë balet, që piruetë. Okej, hajtë të shofë njërë si e ke bërti. Ja, shifë. Kujdes, se më shumë. Salam, stoj, Olta. Wow. Pe, hajtë. Pa, dana. Të kjetë. Hajtë, bëgjulli, gati. Shumë. Gati, gati, bërë të limit. Andi, jepi, dana. Kujdes. Tre. Një sekund. Tre. Bajuri thon. Ti mami e lindur për balet, un ty të kam gjarë. Vini re, vini re. Për para jush Tina Adrenalina. Wow. Çfarë thot? Tina Adrenalina. Po, baba, po. Që sot e tutje e vajza juaj Tina do të jetë këngëtare. O zot. Do vdes për ti, o zot. Ore babi. I ndjek stacionet private ti apo jo? Ndër 2 milion shqiptar, 1 milion e 800 mijë janë këngëtar.
200 të tjerët janë parlamentarë, se s'kanë vesh muzike. Pra? Më shikon, mor papi, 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 papi Çolo. Papi, papi, papi Çolo. Ju të dyja, inshallah keni shëndet se sa për mend, mend kanë marrë male. Kemi të reja, baba, kemi të reja, mama. Pra e njërë, do martohesh? Aj, babi. Po prit, prit ta afirmojmë njërë si këngëtare, okay. Që pastaj të mund të zgjedh rastin më të mirë, kupton? Këngëtare? Buqi, sa për fejes dhe për martes, edhe poeti, edhe kompozitori, ma kërkuan këtë gjë. Oh, unë mendoj për kompozitorin sa i është më klasë. Moj mami, të gjithë stacionet private, ku shkon që prezanton krijimin tënd, të kërkojnë diçka, shumë gjëra të kërkojnë. Unë kam dëgjuar që tani ata kërkojnë vetëm para, jo, ju ditë. Po, unë të gjitha kursimet e mia, ja dash, edhe ata i morën ndershmërisht, ë. Ja dhe? Po. Aty të lumt. Okej, okej. Përgatituni për një kryevepër. Kënga fillon kështu. Po. Fatizi, fatizi. Ti nuk je zezak. I ka unë, erdhe ti, as po hamja prak. Gjede rrushë me orisë. Pikërisht, pikërisht. A ty pas ta kalon në strofën e dytë. Ti më qonë një mesaj. Unë qëroj një dardhë. Oh, aman të keqe mos me kujto dardha se kam kohë për ngre. Ti mjeshtër i mashtrimeve, hipur në bi një gardhë. Po që donë të në gardhër? Po këtu në cehet kënga. Për të kaluar në refren. A dhe refreni fillon kështu. Dhal, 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 o, oh, dhal, unë hithui ti prap i bardhë. O, si? A kërë e bebër. Pas e për erë të dytët, dhal, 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 o, oh, dhal, unë hithui, are ti, me duar në gjepa, nuk bet pal. A dhe në të nga, o, pal, o, pal, kupton. Ma që kërë e bebër, ma gjullje. Tani unë jam e pasigurt për titullin mami dhe ju do të ndihmoni. Oh. A ta quaj dhall apo ta quaj pall? Hë? Jo, unë mendoj ta quajm mall. Mall. Mall për dhall. Unë them shkurt. Pirth o kal. Qife më i danë qatë qiftit, të mrekullusha, janë të prejmë për njëni tjetëri. Mami, kjo është shëshejmë e shkollës, isi. Isi, isi, pisi, ullu, tani se s'kemi kodë, shikojmë telenovelën. Po, shëshejmë i mami. Mirë, zemër, mirë. Ua, Drita, më duket se ky po ja dreth prapë. Kush me? Rodriguez. E, ky, Rodriguez. Ja, me Rodriguez ja shumë i mirë. Po që mirë ma i shkon me dashnorën e tjatit që nga i mirë. Jem me i danë si e tu e nga truma dalka ukun me atë samqesin. Ujt po i hypen me. Zot po i hyp në makinë moj Drita se ti, ai, ti keq kuptohe shkollaj fare. Qam vje keq për këtë rodi vësin. Po ja punoja i një. Ja ka marrë tanë pasunin dhe ka lanë disko. Po budala qka e dreqit moj po gjvishet. Po gjvishet moj do t'a vras lakuric më duket moj. Po pse lakuric moj? Pra shife. Shife moj shife qa skene. Nuk mune me pa. Një burë me dy gra, po. S'ke dhe fajti se ti edhe pa burë, prandaj. Fajta, ju kam thënë 100 herë. Kujdes nga djemë. Jam shumë të poftër, kujdes. Po, jo, moj të të dana, jo, më s'ki më rakë, se unë ja u të regoj vëndin. Në cilin vëndi të regojnë? Vëndi që u të kompra, apo i olëta. Okay. Edhe unë, mami, se kam problemi, ja u të regoj vëndin, pabin, disk. Taralakja e mami. Ua, po unë të të kam gjarëmi, mami, po të kam gjarëmi. Dana, dana, më shipe. Shipe, po jenë zori. Po kënë zori, më nuk po jenë tërheq, po jenë tërheq, kamzë. Po qëfar kamzë, aman, më të kjo nuk është telenovel shqiptare, të kam të një kinder. Eshtë telenovel spanjole, okej? Ua, i ratë fikët këta. Drita, Drita, qo, qo, shpit pa gjullin, kaj mërë pa gjullin. E të temi, shpit ambulancë. Qo të bukem shumë, Drita, 100 herë të kam thënë, mos eja të shikosh telenovelën shpintinë, ti e me zemrë me motër, a ti e në shpintën dhe pëjtë farë të duash. Na, Bagjulli, Bagjulli, ambulanta, erdhja po jo!
kush për të vënë kujen, grua. Ua, ba, Gjuli, sa interesant që nge bërë. Ta mam si artist filmi. Më qafë, kështu për i kështu, e? Jo tëm, me gjithë të tatë. Kemi tre ditë që duham të zgjedhim kryetarin. Të gjithë duan kryetar. As një antar. Edhe si e zgjedhët të punë? Si e zgjedhëm. Ditën e parë kaluam me të shqara. Ditën e dytë me replik, do më thënë, me rob shtëpije. Filluam të shkëmbejmë rob të shpis me njëri tjetërin. Nësa ditën e tretë, së shna u kujtua parlamenti, edhe filloj krushti, bam! Kurimi, po që mrekullie, paska që kishte njëri që t'ju filmonte? Kishte, kishte. Dhe kush fitoj? Fitoj, akoma as njëri. Zgjodhëm një kryetar të komanduar, edhe ka thua ti. Se di? Nuk e di. Jo. Të zotin e lokalit, edhe dëmtime do i paguaj shoqat. E di si themun, Bagjoli? A i hynë mirë makaronave, se janë bërë të mrekullueshme. Për mend që këti, unë duhet të shkoj në hënë. Po, në fakt, më duhet të shkoj në hale. Buon appetito! Mam, buon appetito, thuhet. Por në rastet kur babi shko në banjë, nuk përdoret fare kjo. Kupton? Okej, okay, okej. Okay. Si tjetë me e mira? Guta, po ju keni menjem vedhëm për gallat, po ndarë keni në koncertë. Ua, me vërte, po s'kemi bërë si provë. Po funde madhe mi e bëjmë gjithë rrugës, pa hajde. Je pëse t'kam t'kirë? Jo. Si jo. Kama? Nuk e kam qunin mirë. Qunin e kujtë? Timin. Mos ka një qas? I voglja i madhi. I voglja e kokë madhi. Qalë i kaj? Sa herë që ullemi për të ngërën, a i thotë që në shtëpinë tonë vjen një ari i madhë. Ditën, apo natë? Natë. Natën se, ditën janë vetë apo jo? Dua të më zbulosh. O? Që lojë ari ju është a i se po më shkatronë gjunin. Tike altë, s'kam unë. Me që jam në halë do të paguaj. Do me thanë... Unë mund të zgjidhe dhe vetë problemë. Jo. Po jam i zënë deri këtu. S'ke punë ti? Shqipa më atër këtinë. Me jashtë, hecë jashtë deti ti. Këto punë i zgjidhe vetë. Ti do t'jesh detektivi i shtëpis time. Po... Po si... Shqyri... Mos ke me rakiqë. Nuk ke pun fare në shpitit. Në shpitit tënde? Mo në shpitit tënde, s'ke pun fare. Në barëm këto pun. Ti do t'më zbulosh se kush është ariu që vjen në shpitit time, dhe unë do t'paguaj në euro. S'ka problem. Ska problem edhe me lekë, nuk. E di që mboni vakimu me njonin si puna jote. E kisha kom shirë.
Më la mund të survejoj të shoqen. Si? Detyrë është tjerë? Hypa unë katin e tret. E kishte shpinë katin e dytë. Zbrita me qarqaf. Si? Afrova të dritarja. E shtyva dritarjen. U futëm dhëmë. Afër krevatit. Në moment në greqa qafin. Frap! E kape? Po. E kapa po. E kapa me qoqin. Të ndaj të them ty. Ti fut ju Evropës tonë, unë i futem shpisë tate. Merë se mund t'jetë e personi që e kam ashtruar, që e kam dhe në shpinë pa dokumenta. Dhe i thua që nuk jam këtu. Alo, nuk jam këtu. Nuk është këtu. Ka? Gretën? Po kush jeni ju? Si jeni mirë? Nga po mërëni? Nga Gabina? Po mirë, more djallë. Një celular nuk e ti për ta marrë në telefon vajzën, ha? Po ti me vjen keq, po ti që nge morra cak. Okej, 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 e të rason. Greta! Po? Eshtë për ty. Jo, do të kërkoj të gjithë shka këj, po thuaj që? Jo. Jo, se në gjithë mëndë. Në gjithë, ti. Alo? Alo? Greta? Dëgjo. E, më kuptove ku qam, e? Jo, jo. Po. Do të takomi tek fugonat që njësën për në Elbasan. Ku? Dëgjo, o, Greta. Dëgjo se ashtë gjurë me madhe. O, Greta. Do të takomi te fugonat që njësën për në Elbasan. E, më kupton? Jo, jo. A, te fugonat. Mirë. Jo, jo. A ty më kejpë, tu po presëm. Hajde, jem. Dhe vishë prejtë basëndi? Jem mërë, jam të pritë një shoqe si këtu. Kom një vend. Hajde dhe ti dhe nisemi, ikim. Qa pun ka mërë me... Hajde me se nuk dhje mo kjo rastër. Qa e rastit ka mërë, u kam rast... Po kejpë du kënojkë në basëndër, hajde. U kam rast me i themër mërë këtu, s'kam pun me i basëndër. Hajde mërë, është i shoqe. O s'kam ku kur në basëndër. Po do vishë të basëndër se të kënojkë se i vend bosh ka mërë. I vend bosh, hajde ikim. Pse ke i vend bosh me shku unë? Po s'ke po të pas rast më mërë, hajde. Alo, po ku je më? Alo, Greta, ishte një vend boshe po shkoj për në Elbasan, morën me zori. A, shkreta unë me këmeren, po ti unë bëmë në fare më i shkret. O, zëtni. Urna. Po kur këthejemi për Elbasanit? Ne tashi të shkojmë në Elbasan. Do zbarkojmë furgonin. Këto që kam pun, do zbresin. Ti që s'ke do rish këtu. Qoftë se neve të e mushim furgonin, se kemi gjoqin, ne po se mushim furgonin, ne nuk nisemi. Mushim furgonin, e do vim bashkë pra për tjerë. Mregu. A, ta pasha bosh, morën qaf more. Alo. Mund t'vi dhe nesër. Ik. Alo. O, po uso. E, drita. Drita u fik! Po! Jo, unë des! E, hajtë urgjent! Tu afer jam, tani vi. Urgjent! Erda, ja ku jam. Ja ku i ke, një plekët. Kur ta shohari unë me këta sy, pastaj ti ja plekët. O? Lekë s'pagullë. Gratë u shkën, meri. Unë rejë se qenë. Hajde, shtet, hajde. Arsto, jam e shtetë ti. Jo, jam e shtetë. Babi, hajde pak tu. Gjagjirari u është atje.
A ti mi trem ka kalamajt mua për natë, ha? Di për jashta! Ado! Urdo! Jam aji! Jam detektivi! Kur do mja për shlekët, lekët? Unë nuk paguaj lekë sa që trem e kalamajt. E! A je legend? Govat. Mashtrus! Deputet. O pler! Atire komunale. Atë... që i vedja? Moj Olta, po që ka shkre për ti nësë në kohë që të bëtë këngëtare me të këgjën, babi? Mirë ishë atë në zyrë. Sigur se njëti, babi. Një dit do të bëtë këngëtare, një dit do të bëtë valtare. Sa mërët me këto budollë, jo mirë të kështë gjithur një burë dhe që këndë dhe shpitë saj. Përgatit unë i njerës për kryeve për në këti shekulli, për këngën ti me të parë. Titulli mami si që lamë, malë për dhalë. Okej? Atër, si ju duk? Të them të drejtën? Hë, fol zemër, fol zemër, fol! Budalalik më të madhë nuk kam gjuar ndë njerë. Po sepse ti e vetë budalake, prandaj. Po më zuri kogami. Po shko pi një aspirin të që të thosh. Dëgjatina, qukur ka filluar kënga dhe dherë tani më ka kap një dhimbje stomaku? Zogu babi, po ti gjithmon këshuje me prerje barku. Kurse mua më duke mrekullushme. Kirti, mami, me këtë këngë do shkosh në festivalin Europian. Edhe balerina do jemi ne, familjarisht, apo jo pa gjurë. Kjo është a njeza e mamit. Kjo nuk është a njeza e mamit. Kjo është e zeza e babit. Do të vrasër vetën. Do të vrasër vetën. Kemi ilaç mizash? Kemi, kemi. Mos është s'ka duar. Po, do provuar njëherë. Provoj e ti. Që të vesh në haletë sëpë tëme. Vafështi, në sëpë plus. Thank you.
Mbragime? Ej! Mbragime? Ej! A 200 të tjerë të cilën janë kështu parlamentar. Po si s'kanë me vesh? Po si s'kanë me vesh? Kështu e ka kjo babi, një ditë këngëtar, një ditë valltar. Kështu e ka kjo babi, një ditë këngëtar, një ditë valltar. Dëgjotina, çim fillim të këngës dhe të këngës. Dëgjotina, çim fillim të këngës dhe të këngës. Që sot do t'jesh detektivi është listime. Do me thanë... Le se e kuptova. Gjo, mu më gjenë tek fugonat që nisen për në Elbasan. Ta i stacion. Në gjenë mu. Mosamuti, kush vetë? Adhejë. Mu më gjenë tek fugonat që nisen për në Elbasan. Ta i stacion, në gjenë mu. Mosamuti, kush vetë? Ta i stacion, në gjenë mu. Mosamuti, kush vetë? Pa, pirë. Kemi tre ditë që duham të zgjedhim kryetarin. Asnjëherë nuk do. Pa, pirë. Asnjëherë nuk do. Që ke bëri mrekullueshëm, më qafsh kush të bëri kështu? Si artist filmi e bërë. Kush më bëri? Kush më bëri? Kush të bëri? Edmond Lako, e më bëri këtë. Më qafsh kush të bëri kështu? Si artist filmi e bërë. Kush më bëri? Kush më bëri? Kush të bëri? Edmond Lako, e më bëri këtë mon. Kemi të reja, mama, kemi të reja, baba. Ti sa do të martohesh? Kemi të reja, mama, kemi të reja, baba. Ti sa do të martohesh, duhet ta thuash. Pastaj si u ha mendja juve që unë gjithë kjo këngëtare të pranoj kështu ditën me diell, ose janë mësuar ata të shkojnë atje, ha, të shkosh në studio, edhe të thon, hajde ti gon këtu. Gjaja sikur duan vërtet të fejohen, po nga ana tjetër duan domethënë. Po mos ki merak me teta Dana, se unë ja u tregoj vendin. Telefonat, e shikon? Edhe një plan tani fund të shënuar. Dëgjon apo jo? Plani i fundit i thot. Plani i fundit po kush e di sa vazhdon kjo punë. Sa plani kemi ne? Sa plane keni ne më shpirt, ai ka planin e vet. Okej. Po mos ki merak me teta Dana, se unë ja u tregoj vendin.